Konventave ndërkombëtare. Shiko, patjetër që përpjekje ka pasur, patjetër që tentativa ka pasur, artikulime ka pasur, rezoluta ka pasur, po kur bën gjërat një dhe me hapësira, ato e humbasin peshën e tyre. Mbase tani ky momentumi ka sjell disa veprime bashkë, disa mekanizma afër e afër në kohë që në të tëra në vetvete përbëjnë një qëndrim të një tjetër niveli. Fatkeqësisht nuk shoh në një veprim, përveç një rezolutë, nuk shoh në një veprim. Të shohim edhe veten tonë një herë se çështja Bejleri zotria, gazetari e konsideroj çështje shumë të rëndësishme. Po për grekët ajo ka po kush e solli çështjen Bejleri? Kush e zgjodhi? Për kë kandidoi zoti Bejleri? Për opozitën. Po ky tjetri që vjen nga ato sillogjet panepirotike të Shtetet Bashkuara që janë agresive sa më zbëhet. Po atë kush e pranon që të përfaqësoj opozitën shqiptare? Do të thënë prap nuk kemi një. Po ja këtu është problemi. Të unifikuar të politikës. Ish kryeministrit, ish presidentit Berisha, ju vran dy rah kur ishte president. Ju vran aty se që komandanti i forcave armatosura e ka në gjumë. Dakor të? Dhe pikërisht ai mbronte Belerin. Shiko, ka dhe një gjë për zotin Beleri që po da themi, se prezumimi pa fajsis e tjere tjere. Ne kemi një luft anti-kriminalizimi të tjere të kundrë. Zotin Beleri ka kaluar nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, pra është miratuar nga një organ i pavarur. E ka kaluar filtrin e dekriminalizimit, thua. Po si mund ta kaloj? Po ai proces, po zoti Aribali, ai proces i zotit Beleri është një histori vetë. Ne zonë shtetin shqiptar në atë parë, si shteti, po pjesë e shtetit në opozita, si e për tani ka me kë politikën e kujt bën opozita? Edhe këtë sinodheve greke se apo greku të cilë që dëgjonja, për kë? Nëse Komisioni Qendror i Zgjedhjeve do ta kalojë si një kandidat që plotëson të gjithë parametrat do votosh. Po pse nuk ulret zoti Berisha që kaloi? Ë, KQZ-ja e ke dëgjuar ditë ankohet? Po kuptohemi por. Po jo, jo, po të kuptohemi. Po çështit. Edhe pse e pranoi? Ai ai bëi kandidatë miratorë. Zoti Gjufi i pavarur brenda disa kushteve përcaktuara. Mirë, mirë. Pastaj atë që ka bërë zoti Beleri, blerja e votave të tjerë janë krime penale të cilën për cilat merr dënimin e merituar. Ajo që zoti Gjufi të thotë dhe që është shumë i qartë është mos relativizo dhe mos baras ngarko palët politike të paktën në qendrimin e kësaj çështje. Zoti Gjufi thotë që zoti Berisha ka pas pra zoti, shumë më shumë bazë. Kjo masë është pozitive, kjo është pozitive që në base do bashkohen gjitha forcat në këtë rast. Të shohim, të shohim, enti është afër. Faleminderit.